Mungojnë kontinjerët, ndaj dhe banorët e zonës rrëth kodrave të bardheve, detyrohen të rohen të kryojnë stoqe me mbeturina në antë rrugës. Janë rreth një qinë familje të ardhura këtu gjatë tre dekadave të fundit, të cilët gjithë një kanë qënë të pakën me pushtetin vendor, pasi nuk janë ofruar disa shërbime që janë të domos doshme. Këtë të rëndisin ata dhe mungesën e kolektorve për hedhjen e mbeturinave. Na i hedhëm mbeturina se nuk kena ku si hedhim, nuk nga ka prunë bashkia, në skena ku kam i qua pa i helë Këna kryua të ashtë i këtu i vanë tjetër, masi koshin e mezerina nuk nga ka prun shteti. Ashtu si në zonat e tjera informale rrës qytetit të Shkodrës, edhe banorët e kësaj zone kërkojnë më shumë vëmëndje nga bashkia, duke kujtuar se vetëm regullimi rrugës ka pasur si investim për i saj, ndërko që ka pasur edhe shumë nevojat të tjera. Mjanë të lastë parë, është prej këtu nga dalin Shkodrë e shkollën. Nuk banë qalë për të qërdhës edhe qërdhës e kopës që të i qojmë, në, në shkodër i qojmë me, me fungona rrugë private, se shteti s'ka marë për si, për gjanë për ne. Vetëm i kitë rrugë ka ma shteti, edhe këta me ndërhyrën e priftit se me, me shkëmë për shtirësia kanë banë kitë rrugë. Një problem shetsues për këto 100 familje është edhe mungesa shërbimit postar. Barnorët e lidhin këtë me konfuzionin që egziston akoma, sa i përket registrimit pasi dikush to se i përkasin qytetit dhe dikush njësis administrative rethina.